Të sot së bashku me Marionin, të cilin kemi njohur shpesh duke takuar tek rubrika Ku e lamë ku na mbeti që kemi patur gjatë sezonit kaluar, do ta kemi edhe në sezonin e ardhshëm. Do të flasim mbi lajmet më bombastike që kanë ardhur nga janari deri në ditën e sotme. Dhe në fakt ka qenë një vit me lajme, ka qenë një vit i cili ndryshe ka mbështypur nga vitet e kaluara, ka sjellë problematika pak më interesante. Ashtu sikur edhe më e fundit fare është kjo buja e lajmit të ndryshimit të territoreve të Kosovës. Ta fillojmë pak më mbrapsht, se në fakt Marion, më duket sikur gjithmonë në ditët e pushimit, kur njerëzit nuk e kanë shumë vëmendje në atë çfarë ndodh, politika mundohet të sjellë gjëra të cilat dalin jashtë kontrollit të vëmendjes së njerëzve në tërësi. Edhe pse ashtu sikur Thaçi ka thënë, do të jetë një zgjedhje e popullit të Kosovës, por nuk e di si e vlerëson faktin, sepse mua personalisht nuk më duhet fare me vend të hapet një çështje e tillë për momentin apo jo. Besi, përshëndetje. Një çështje e tillë edhe për ne si pjesë e medias ka ngjallur shumë reagime, sepse ishte si në një moment të papritur diçka e tillë. Unë dhe si pjesë e medias dhe si pjesë e shoqërisë civile kam qenë gjithnjë në kontakt për sa i përket çështje të tilla ku përfshihen treva shqiptare, shqiptare, sidomos me luginën e Preshevës. Okej, pas një vendi aktivitet që është mbajtur në Tiranë gjatë këtij viti apo jo? Është mbajtur një aktivitet në lidhje me çështje me problematika që kanë pikërisht këto treva dhe ne kemi konstatuar që shpeshherë rasin fjalë që i përket dhe luginës Preshevës, të rinjtë atje kanë pasur probleme sa i përket ata thonë që ne kemi sfidë, jemi të rinj shqiptar çdo ditë dhe kërkojmë mbështetjen gjithmonë nga dy qeveritë, dhe qeveria e Kosovës dhe e Shqipërisë. Duke parë këto problematika tani në sytë ndërkombëtarëve apo fëmijëve të tjerë, krijohet diçka që ne po i neglizhojmë mbështetjen e tyre dhe sillet një situatë e tillë. Normalisht që siç e ka shprehur edhe presidenti i Kosovës që është diçka që i takon popullit të Kosovës, vendosi, besoj se nuk është në diçka e mirëfill që diskutohet në një mënyrë të tillë, sepse normalisht nuk besojmë se populli i Kosovës është pro një marrëveshje me shtetin fqinj për çështje të tilla ndërkombëtare. Se duket si një shkëmbim, domethënë neve jemi në vitin 2018 dhe akoma duket sikur Ballkani ka është ai vulkani i përhershëm që kurrë nuk fiket për sa i përket problemeve të cilat gjithmonë mund të sjellin po them në thojza një luftë. Nuk besoj te kjo e fundit absolutisht, por që nxejnë gjakrat në këtë far pike domethënë. Diplomacia nuk mbahet në mënyrë të tillë me marrëveshje të tilla, sepse shumica e këtyre politikanëve tanë duan ta shohin në një marrëdhënie diplomatike të mirë me fqinjet, po nuk është kjo mënyra e mirë për të pasur një marrëdhënie të mirë ndërmjet shteteve të ndryshëm. Domethënë ne ndodhemi përballë dy situatave që duken pothuajse të ngjashme, fal të ndërpres. Pra kemi rastin e jugut Shqipërisë dhe rastin e detit me Greqinë. Po ashtu nga Kosova na vjen një lajm tjetër i cili është ky i këmbimit, po them, të territoreve. Eksaktësisht nuk kam një informacion të saktë se çfarë pikërisht do këmbehet. Por fakti që po them tema të tilla në këtë situatë që vazhdon të jetë e tillë në Kosovë, sidomos në veriun e saj, nuk më duken absolutisht normale, sidomos kur nuk kërkohen nga SBA-ja që është partneri më i madh që shqiptarët mund të kenë në jetë jetëve në mbrojtje të territoreve ashtu sikur kanë bërë të luftën. Normalisht, siç e thash, është diçka që nuk mundet të jetë favorizuese dhe nuk ka pse asnjë shtet tjetër ta kërkojë diçka të tillë përveç interesave ndërmjet shteteve shqinje, siç është rasti i detit me Greqinë apo rasti në Kosovë. Janë të dyja problematika të cilat lidhen me diplomacinë ndërmjet dy vendeve dhe shpeshherë opinioni publik është i painformuar për këto. Ne kemi pasur edhe protestën që ka ndodhur për sa i përket çështjes së detit, që një nga kushtet kryesore ishte edhe marrja e informacionit nga ana e institucioneve si nga ministria e jashtme se realisht çfarë do ndodhi me një pakt të tillë për çështjen e detit, sepse është vetë opinioni publik i cili nuk e ka informacionin e duhur të informohet më realisht me atë se si do të veprohet më pas. E njëjta situata është edhe me rastin e Kosovës. Njësësi, kjo nuk mundet të lihet dhe shpesher në neshtje, sepse marveshjet tila ndikojnë direkt dhe të jetë e qytetarve. E kuptaj, mirë Marion, atër e filloj me qëfar ke përgatitur për sot për të nga të reguar, pra e filloj me janarin e këti viti, e deri më sot disa nga lajmet më të bujshme. Nga janari 2018 deri në ditën e sotme është shoqëruar me një shumëllëshmëri ngjarjesh dhe ndodhish ndryshme të cilat kanë marrë dhe impakt, kanë pasur impakt në media. Janari si fillim i vitit, por nisi me atë bujën e protestës së opozitës, e cila pati impakt nga ngjarjet më parshme politike, duke zënë dhe një fokus të madh në media, sepse në fillim i vitit dhe normalisht nuk ishte ngjarje të tilla, duke vazhduar më pas me muaj shkurt i cili ishte i muaj që Shqipëria u pushtua e gjitha nga rreshtet e të borës, qytetarët ishin më të interesuar, ne në mediat online kemi pasqyrimin dhe shpeshherë në kohë reale, siç dhe televizioni juaj e pasqyron me titra, por duke pasur një
një mënyrë më praktike për qytetarët informoheshin se çfarë ndodhet në gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë, duke qenë se temperaturat e ulta, shpeshherë dhe qarkullimi i automjeteve, sillte situata jo të këndshme edhe në Po, ka qenë një vit në fakt që kemi patur goxha të borë në Tiranë, nuk ka qenë normale për ne këtu, por ka patur ditë me rreshtje të borë madje ka qenë një 24 orësh pothuajse i cili ka sjell po them pamje të bukur gjithmonë nga Tirana, e cila nuk e njeh borën si fenomen. Më pas Pamje të bukura, po... Pamje të bukura, e ti çfarë do thuash pastaj se ma merr mendja, ne nuk jemi dhe mësuar me të borën, si të cilëmi, sidomos ata të cilët ngasin makinën, nuk jemi fare të mësuar në këtë rast, por... Realisht, është, sepse është një vend i cili ndodh rrallë herë diçka e tillë dhe masat janë merren shpeshher me vonesë. Një pjesë madhe, si që thashë, ka zënë dhe pjesa politike, por dhe ashtu kronika dhe shumëta. Muaj mars dhe fillimi prillit patën disa ngjarje përsa i përket lajmeve, po flasim gjithmonë për lajme që patën më tepër lezueshmëri dhe të rishin nga qytetarët. Në muajin mars dhe prill ishin ngjarje që ndodhen në qytetin e Fierit, ku një shtetas u vra teksa po jepte ndihmë një biznesmeni që po grabitej, është rasti kur dhe presidenti i Republikës e dekoroi këtë shtetas. Gjithashtu edhe një aksion i policisë ku mbeti i vrarë një qytetar i cili ishte në një ngjarje të tillë duke bërë një grabitje një biznesi. Janë këto lajme të cilat të rishin dhe vëmendjen e qytetarëve sepse duan të informohen se çfarë ndodh, si ka ndodhur ngjarja. Shpeshherë ne tani kemi kuptuar që edhe qytetarët janë të rrequr nga ajo pjesa e lajmeve fake news apo lajmeve me titull të hiperbolizuar, të cilat dhe duan më tepër të informohen me aktualitetin që ndodh. Duke vazhduar më tej me ngjarjet të situatës politike, ishte viti 2018 ka qenë shumë i dikuar dhe nga partitë politike, rasti i dorëheqjes nga dhe dhënës mandatit nga ish deputeti Samir Tahiri, të rroqi një vëmendje të madhe në media, sepse normalisht duke parë dhe kushtet në të cilën ndodhej personin fjalë, më pas procesi vettingut që realisht vazhdon edhe sot të rishi vëmendje tek qytetarët, duke u njohur se çfarë ka ndodhur me pjesë madhe gjyqtarëve, ne shpeshherë kemi parë edhe mënyra qesharake, mund themi, si nga deklarimi pasurive të tyre, mënyra si kanë dashur të manipulojnë të ardhurat, janë pikërisht këto lajme ato të cilat kanë zënë një fokus të madh tek qytetarët. Duke qenë tek pjesa politikës, është edhe një video e bërë publike nga Partia Demokratike, e cila me rastin në Vlorë apo jo? Rasti në Vlorë, implikimi familjarëve të ish... Që u harrua komplet, se unë nuk e mora vesh, a doli në analizat ati zërit që ishte gjëruar, apo nuk e di është një nga rastet që është lënë në heshtje... Media bërë një pasqyrë të madhe të kësaj ngjarje, i dha shumë rëndësi, por e cila më nashkalua sepse shpeshherë pam dhe një dilem dhe nuk e morën vesh që këta personat cilët dolën dhe rrëfyen një histori realisht dhe ata vetë si individ nuk besoj se duhet ta lini në një mënyrë të tillë, sepse për sa kohë që ti bën akuza ndaj një personi tjetër e ta nashkalosh, nuk besoj se duket e mirë fillë. Po çfarë ndodh se u fol që është mund të jetë manipuluar? Domethënë u fol që ishte manipuluar, e paktën u akuzua nga opozita që kjo video ishte manipuluar nga Partia Demokratike, por nga ana tjetër u fol që personi në fjalë ishte larguar nga Shqipëria, më pas ndodhi me arrestimin e personit dhe deri në këtë pikë më pas gjërat u stopuan dhe u heshtën. Dhe u heshtën dhe pritëm në fakt që në fund të qershorit, nëse nuk gabojmë, të kishim analizat që do vinin, pra përsa i përket testit të zërit që do të bëhej, për të verifikuar nëse ishin ato zërat dhe të personave të cilë akuzoj, dhe këtu historia ka marrë fund, nuk e di, u prit mos hyrja e Shqipërisë, mos pranimi i Shqipërisë dhe hapja e negociatave, dhe me qenë negociatave u duk sigur humb, dhe kjo rast, do më thënë, duk sigur humbi dhe rasti i babales famshëm që... Tani, kjo që është sholli dhe shumë dilema këtë qytetarët realisht, sepse nuk po e kuptonin nëse ishe diçka reale apo ishte diçka... Po realisht unë kam një pikpyetje shumë madhe, se sigurisht do dua që të flasim më shumë nëpërmjet, po them unë, në këtë rast dhe analizave që mund të bëheshin, pra testave që mund të bëheshin për sa i përket verifikimit të zërave, dhe kjo patjetër që do ishte një nga faktet më të vërteta në ato çfarë ka ndodhur, gjë që pse kemi aktualisht. Kjo është problemi politik, është përshëherë, sepse ishte një lojë të cilën e hapi Partia Demokratike dhe opozita në tërësi, e cila në rast se ka disa akuza apo ka diçka, atëherë politika është një përballje, siç ne e shohim nga larg, dhe normalisht atëherë në rast se nuk i shkon betejës deri në fund,
në një farë kuptimi je i humbur. Po, ka një betet të humbur. Ngjarja fjalë personi cili bëri deklarimin, me sa ne u informuam, ishte arrestuar në Kosovë, pas një dalje ilegale, si që na u tha nga kufiri shqiptar, gjë e cila lind akoma më tepër dyshime, sepse një person duhet të bëjë një dalje të tillë kur është në fokus të gjithë opinionit publik. Gjë e cila e humbi rëndësinë e saj me lajmin, me periudhën e lajmit deri në 28 qershor, që ishte çelja e negociatave. Marrëveshje nëse do të hapeshin, do të çelëshin negociatat për Shqipërinë apo jo, e cila solli dhe një fokus tjetër tek partitë politike, por që shpeshherë e dim si funksionojnë. U fol shumë në fakt gjatë këtij viti, kanë qenë zëra të heshtur në përgjithësi, disa dhe portale online, të cilat kanë një mendim personal apo të lirë, nuk e di se si duhet ta klasifikoj, por u fol që nëse Shqipëria nuk do të çelte, Shqipërisë nuk do të çelëshin negociatat, qeveria do të riskonte që nga shtatori e tutje, të paktën edhe nga opozita është thënë kështu, do të kishte ndryshim qeverisë. Në zëra të shumë deputetëve të opozitës apo personazheve shumë të njohur thuhet dhe thuhej që do të kishte ndryshime qeverie, ndoshta edhe zgjedhje të parakoshme. Por në fakt duke sikur gushti i ka vënë çdo gjë në gjumë. Nuk e di nëse është gushti apo çfarë po ndodh heshtazi, po themun heshtur në këtë situatë që kemi aktualisht. Realisht periudha e verës shpeshherë sjell këto gjëra dhe ne e kemi parë. Nuk e dim nëse shtatori do vijojë me ndryshime në kabinetin e qeverisë apo jo. Përsa i përket zgjedhjet parakoshme, besoj se duhet të ketë një kaos akoma më të fortë për taljen e zgjedhjeve parakoshme, sepse nuk mendoj se është një çështje e cila realisht edhe mund të pritej që. Jo, këto ishin ëndrat e opozitës, ëh? Domethënë me çfarë kishin materiale, filmime apo mos hapin e negociatave, tjerë menduan që mund të ishte një kaos e madhe për të patur edhe zgjedhjet parakoshme në Shqipëri, të cilat ndoshta nuk do të ishin në fund të këtij viti, por mundeshin të mbaheshin, janë fjalë të tyre, gjithmonë në qershor të vitit të ardhshëm, pra ne të kishim dy palë zgjedhje në të njëjtën kohë. Siç e thash, kjo mbetet për të parë, sepse dhe pjesa opozitës shpeshherë ka ndërmarrë nisma të cilat i ka lënë edhe në pauzë. Ne pamë që u krijua edhe përgjatë muajit të prill në Kukës për sa i përket tarifës së rrugës së kombit, e cila edhe kjo ishte gjarë e fuqishme gjatë këtij viti tani se harruam këtë. Jo, po ne vetë ato shumë ngjarje. Ka qenë një vit me shumë ngjarje dhe normalisht shpeshherë disa persona janë ende në burg sot, për cilët askush nuk po interesohet. Janë akoma? Me sa informacione kam unë, mund të jenë edhe dy persona të tjerë që ndodhen në burg. Ndoshta mund të ketë pas një proces gjyqësor, por në informacionet e mia që kam është kjo situatë. Pra, ne kemi disa çështje të cilat opozita ofron mbështetje për të rriqet shpeshherë, siç është edhe çështja e teatrit, që është një ngjarje tjetër e cila tërheq vëmendje. Janë këto çështje të cilat shpeshherë nuk duhet neglizhuar, sidomos nga opozita. Në rast se do të bësh një opozitë fortë, atëherë duhet të qëndrosh edhe qytetarëve. Nuk do të bëjmë të propagandë, por që është ideja që është kjo mënyra më e mirë për të vënë dukje edhe problemet që kanë institucionet apo qeveria. E kuptoj. Po deri para pak javësh ne duke dalë nga lajmet e politikës, kemi patur edhe tërmete shumë fuqishme në vendin tonë. Pra viti 2018 thash ka qenë siç ishte parashikuar edhe më herët edhe nga astrologjia në përgjithësi, thonë se ishte një vit shumë i madh ndryshimesh, që deri më tani nuk është se kemi parë një gjë të madhe, por që do të ndodhin gjëra të çuditshme edhe natyrore. Në fakt, tërmetet në Shqipëri përgjatë një kohë shumë të shkurtër kemi patur mbi 800 lëkundje të numëruara. Nuk e di nëse si e kemi situatën akoma ditën e sotme, nëse janë këto vatra akoma të cilat lëkunden, por vërtet ka patur një trembje jashtëzakonisht shumë të madhe në popullat për disa ditë rresht. Situata të tilla normalisht duan kohë të gjatë që të qetësohen, sipas informacioneve që na vijnë dhe nga personat ekspert fushës. Ka qenë një tërmet i parë pati një ndikim shumë të madh tek qytetarët dhe sepse ishte diçka që realisht kol pa parë që ishte diku te 6.2 6.2 diçka e tillë ka qenë. Po. Diçka e tillë ka qenë dhe normalisht është ajo e cila dhe qytetarët në pasqyrimin e lajmeve që kemi pasur për sa i përket situatave të tilla, kemi parë dhe një interes të madh qytetarët cili duan të informohen për dhe të shkëlqyer. Ka qenë frikë realisht. Si frikshëm. Shpesh ne jemi edhe të pakëshilluar mbi masat që duhen marrë me njerëshme. Dhe shumica e njerëzve gabojnë, ne kemi pas kontakte me qytetarë ndryshëm në përgodina të mëdha, në për institucione që kanë qenë të pa informuar me masat që duhen marrë në rast situatash të tilla.
Tërmeti që kri si një nga ministrit dhe që nuk rëzoj të teatrin e shumë përfolur në atë ko, ishte një tërmeti cili në fakt shfaqi një djenjë në frikës të këtë gjithë qytetarët edhe për shkak, sepse në rvitet e ndërtimit masiv të palatëve në Tiranë nuk e se ka patur një kontrol të jashtëzakonshëm dhe frika është e përhershme sepse nuk i dihet gjithsesi cilësia, për mos të thonë që çdo palati janë hypur sipër gati dy kate ose një katë gjysëm, qoftë palateve të kohës monizmit, qoftë palateve të reja, kanë ndërtime të shtuara mbi to, gjë e cila shton dhe më shumë ti frikën. Po pas tërmeteve, problemet që po themi nëse po i afrohemi verës, i afrohemi edhe lajmë nga më të ndryshmet që kanë të bëjnë me bregdetin, me turizmin, sidomos është herë për të folur akoma sepse ne do duhet presim mbylljen e sezonit veror, por flitet për një turizëm i cili këtë vit ka shkuar në rënje. Realisht, ne si media e kemi monitoruar shpeshherë çështjen e turizmit, duke filluar që tek situata turistike, çfarë ofron Shqipëria për turistët apo këto hotelet që merren me turizmin për Shqipërinë, por kemi parë edhe probleme të tjera lidhur me sigurinë ushqimore apo sigurinë në det, cilat kanë qenë kur e fjala e zhvillimit të lajmeve në këto dy muaj, dhe kemi parë që realisht ka një rënje për sa i përket edhe vizitorëve në plazhet shqiptare. Kjo edhe për shkak të kushteve, ne shpeshherë kemi parë nëpër rrjetet sociale dhe disa çmime katastrofike që absolutisht po që janë postuar, po. Që i servirin qytetarëve, një pjesë e madhe e tyre pa kuponin fiskal, i cili lind dyshime dhe për neglizhencën e disa taksave që këto biznese, pavarësisht çmimeve katastrofike që ofrojnë, nuk mundet të japin diçka të taksohen në lidhje me fitimin e tyre përsa i përket shtetit. E kemi parë që sezoni turistik ka pas një rënje, realisht, ne jemi kontaktet vazhdueshme, sepse jemi duke monitoruar pjesën e bregdetit, përse për këtë qështje sigurisë në det, dhe cilja është një problematikë për ne tepër e madhe, sepse këtë e kam faktuar dhe një gjarë që ka ndodhë, ka pas disa persona të mbytur, nga Velipoja në kësa milë, që cilët i ka munguar ndihma e parë. Dhe normalisht ndihma e parë nga kush ofrohet nga këta persona të cilët ne shpesheri kemi pasur me dhe të kishë janë ngritur kulla, por çështja e pushtetit lokal, sepse është përgjegjësia e pushtetit lokal në këto zona, të kërkojnë nga bizneset pasjen e një aksesi më të madhë në lidhje me këto. Ka pasur ngjarje të tjera për sigurinë ushqimore në plazhe, por jo vetëm, do të përmend edhe rastin e fundit që ndodhi në qytetin e Elbasanit, përse për këtë sigurisë ushqimore, periudha e verës sjell problematika në prodhimin e ushqimeve apo dhe kushtet në të cilat ato ruhen, sepse temperaturat e larta krijojnë probleme të tilla. Janë këto ato të cilat kanë dhe impakt të turistës, sepse duke parë se çfarë ndonë në Shqipëri, realisht një pjesë e madhe e turistëve informohen dhe nga mediat shqiptare. Informohen sepse para se të shkosh në një vend duhet dish. Patjetër. Kjo na ndodhe edhe ne në rast se do të shkojmë në një vend tjetër, shpeshherë informohemi, është përshtatshme, është e përshtatshme dhe por problemi qendron se edhe shumica e shqiptarëve kanë zgjedhur vende të tjera për të kryer pushimet. Po, kjo është një pikë të cilën do të flitet, kam përshtypjen gjatë edhe nga shtatori, thashë, sikur të mbëhet mbyllja edhe të kemi disa raporte për sa i përket të plazheve, di pse, sepse shumë njerëz po ankohen të paktën rrjetet sociale gëlojnë nga fakti që nuk ka njerëz. Ose për shembull, unë kam parë para disa ditëve një video të regjistruar me dron nga dikush, mendoj pa kur fare interesi, dhe kishte kapur të gjithë pjesën e plazheve kryesore, po themun në Vlorë, përfshir Orikumin, Radhimin e tjera tjera, ku ti nuk sheh realisht njerëz. Dhe kjo është pjesa më e çuditshme, pra mungojnë shqiptarët në këto plazhe, sepse për të huaj thonë që ka, do më thonë vizitorë më të shpesht, dhe ato pak që janë të huaj. Por çfarë po ndodh sot me shqiptarët në një Tiranë që ka trafik mes gushtit, gjë që nuk ka ndodhur në vitet e kaluara. Që gjeje shumë parking boshe dhe të tjera situata si këto. Një Tiranë e cila jeton edhe në gusht shumë fuqishëm. Realisht Tirana po është në një ngërç për sa i përket qarkullimit rrugor. Ne kemi parë që edhe kohët e fundit ka pas një shtim të korsive, të biçikletave, e cila shpeshherë mund të jetë dhe pa vend në këndvështrimin tim dhe të shumë qytetarëve dhe nga ankesa që ne na vijnë shpeshherë, sepse shohim që janë hap disa korsi biçikleta, jo se nuk janë nevojshme, por në disa kushte të cilat nuk përballen me realitetin. Një pjesë e madhe e tyre duhet të përmend zonën e Ish-Bllokut tek Petronini, të cilat sjellin një ngërç tek bizneset, automjete të cilat duhet furnizojnë biznese apo automjete të cilat fjala si do hysh në bankë, do presësh, do diku, do e parkosh makinën, mund të bësh lëvizje të tilla, e ke të zënë sepse ka kursi biçikletash.
Tirana sot ka nevojë për më tepër rrugë të reja, sesa ngushtimi atyre që janë, sepse mungesa e parkimeve. Sado parkim publik e Tirana nuk mundet të parkosh makinën tek Sheshi Skënderbej për të vajtur në zonën e ish-bllokut, sepse marrëdhëniet e punës janë të tilla dhe koha është e kushtëzuar. Trafiku i madh po gjithashtu është problematik, shpeshherë problematika fillon që në hyrje të Tiranës. Në të dyja pikat hyrë se si tek Sheshi Shqiponia është një kosto e madhe për qytetarët, hyrja në Tiranë, sepse nuk ka vetëm kostën trafik, është çështje kohe, është çështje marrëdhënie biznesi, sepse mund dikoj tek shumë qytetarë të cilët kanë edhe marrëdhënie tregtare ndërmjet njëri tjetrit është reduktimi i kostos, do t'ja e mjendisit të ambientit po, sepse është vetë... Mos flasim për cilësinë e ajrit, se do pasat të hynë në tema tjera, Marion, dhe do t'a zgjasim më shumë se ç'duhet. Pra, le të themi, është një vit i cili ka sjell lajme nga më të çuditshmet, për mendimin tim, dhe shumë ndryshmëri të tyre. Pra, çdo sektor pothuajse ka patur një informacion i cili për ditë caktuara ka bërë buj. Në ndryshim nga vitet e kaluara, ky vit ka pasur siç edhe një shumëllojshmëri ngjarjesh, të cilat kanë impakt të drejtpërdrejtë te jeta e qytetarëve. Okej, unë të falenderoj që ishe sot me mua, ne do të rishikohemi nga sezoni i ri për të tjera informacione dhe po ashtu ju uroj sukses edhe gjatë verës që informoni patjetër qytetarët me portalet dhe me lajmet që sillin në dispozicion gjithë atyre të cilët ndoshta janë dhe jashtë edhe duan të informohen me çfarë ndodh në vendin e tyre. Faleminderit ju. E pushime të mbara, nëse do bërse. Iku gushti. Mirë, ne do të shkojmë vetëm pas pak, pas publicitetit me një insert i cili do të sjellë në vëmendje disa nga personazhet të cilët kanë qenë të ftuar në ditë e re gjatë sezonit që kemi lënë pas. Unë ju përshëndes, duke ju uruar një ditë sa më të mbarë dhe të bukur, dhe ne ritakojmë sërish nesër në orën 8 të mëngjesit. Kafe apo macchiato perfecta? E shkurtër apo e gjatë? Cappuccino të shishme? Apo dhe një çaj të ngrohtë? Si në bar? Tani edhe në shtëpit apo zyrat tuaja me këtë makinat dhe kapsulat e Segafredos? Një dizajn i përsosur, i lehtë në përdorim dhe multifunksional. E kush nuk do ta donte? Tani mund ta bësh tëndin. Segafredo. Volum në studio, kështu se kupton. Ka fare volum në studio. Lidhje e bukur që na jeni. Si jeni, si jeni? Po jeni. Si jeni? Reina, faleminderit se jeni. Ne po ikim.